Aktori i mirënjohur amerikan Ben Stiller u takua me presidentin Ukrainës Volodymyr Zelenski në Kiev si pjesë e funksionit të tij si ambasador i Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Refugjatët. Komediani e konsideroi Zelenskin një hero dhe e komplimentoi për karrierën e mëhershme në botën e televizionit dhe kinematografisë. Është një nder i madh për mua dhe kënaqësi që ju shoh. Është vërtet e mrekullueshme. Ju jeni heroi im. Jeni njëri i mrekullueshëm. You quit a great acting career for this. Po që dorë nga një karrierë e mirë për këtë. Ajo çfarë keni bërë dhe mënyra se si mobilizuat shtetin dhe botën është me të vërtet frymëzuese. Stiller po shërben si ambasador i UNCHR që prej vitit 2016, aktori i Hollywoodit u prit nga presidenti i Ukrainës pas një ndalese që bëri në Irpin, ku dëshmoi me sy të tij luftimet e ashpra dhe masakrat e kryera nga Rusia. Lufta dhe dhuna po shkatrojnë njerëzit në mbar botën. Askush nuk zgjidh të braktisë shtëpinë e tij. Të kërkosh siguri është një e drejtë dhe duhet të zbatohet për çdo person. Gjatë vizitës në Ukrainë, Stiller bëri edhe një ndalesë në Lviv.